Nga Elbasani dua t'i drejtoj të gjithë shqiptarëve urimet e mia më të përzemërta. Faleminderit gjithë. Për ditën e verës, për ditën e luleve, ditën e rilindjes së shpresës. Shqiptarët kanë nevojë më shumë se kurrë për shpresë. Kanë nevojë më shumë se kurrë për besim. Kanë nevojë më shumë se kurrë për një të ardhme për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre, për një rrugdalje nga situata e rëndë në cilën gjendet vendi. Kam prekur zhgënjimin, dëshpërimin, shqetësimin për situatën thellësisht të rëndë ekonomike, sociale, të sigurisë dhe gjithanshme. Unë uroj me gjithë zemër që bashkë me lulet e verës, shqiptarët të kenë edhe ofertën e re, shpresën për të ndalur nga rruga që çon drejt Humnerës,